Oh, sa të dashura janë banesat e tua, o Zot i ushtrive! Shpirti im dëshiron me zjarr dhe shkrihet për oborret e Zotit. Zemra ime dhe mishi im i dërgojnë britma gëzimi Perëndisë së gjallë. Edhe rabecka gjen një shtëpi dhe dallëndyshja një fole ku të verë të vegjlit e saj, pranë altareve të tu, o Zot i ushtrive, Mbreti im dhe Perëndia im. Lum ata që banojnë në shtëpinë tënde dhe të lëvdojnë vazhdimisht. Lum ata që e vënë forcën e tyre te ti dhe kanë në zemër rrugët e tua. Kur kalojnë në luginën e Bakas, e shndërrojnë atë në një vend burimesh dhe shiu i parë e mbulon me bekime. Ata kalojnë nga një forcë te tjetra dhe në fund paraqiten përpara Perëndisë në Sion. O Zot Perëndi i ushtrive, dëgjo lutjen time, vëri veshin o Perëndi i Jakobit. Shiko o Perëndi, mburojën tonë, dhe shiko fytyrën e të vajosurit tënd. Po, një ditë në oborret e tua vlen më tepër se 1000 gjetiu. Mua më pëlqen më tepër të qëndroj në pragun e shtëpisë së Perëndisë tim, sesa të banoj në çadrat e të pabesëve. Sepse Zoti Perëndi është diell dhe mburojë, Zoti do të të japë hir dhe lavdi, Ai nuk e refuzon asnjë të mirë atyre që ecin drejt. O Zot i ushtrive, lum njeriu që ka besim te ti.